Sot janë bërë 2 vjet që kur ish krye parlamentari Jakup Rasniqi u prangos për të dërguar më pas në qendrën e pararburgimit në Hagë. Në këtë përvjetor do të vlasim me djalin e vëllau të tij, Arjan Krasniqin, të cilin e falenderojmë shumë për kohën. I nderuar, a mund të na tregoni ju lutem si e kujtoni atë ditë tash 2 vjet më parë? Faleminderit të prasit edhe ECA këtë sa do bën 2 vite që kur Baci Jakup është në qendrën e pararburgimit në Hagë. Natën kur, në fakt një natë, ma heret, para se Baci Jakup të bastiset dhe të arrestohet, unë kam qëndruar me të deri në orët e vona, ndashta deri para mes natës. Kemi qëndruar dhe biseduar si zakonisht për tema të ndryshme, duke përfshirë ato aktualje familjare, çka do tjetër. Nuk e presnim arrestimin, jo hiç se hiç atë formë të bastisis e të arrestimit. Kam shkuar në banesën time dhe në mëngjes, si zakonisht kur zgjohem në punë, kisha telefonata nga familjarë dhe shok e miq për të ndarë shqetësimin. Atëherë kemi parë që forca të shumta në shtëpinë Baci Jakup këtu në Prishtinë dhe në shtëpinë fshat kanë qenë prezente, kanë bastisë shtëpitë në Prishtinë dhe në Negros, pa dyshim ishte terror për neve. Tërkohë të flasim pak edhe për procesin. Tashmë janë bërë 2 vjet që ai gjendet në pararburgim, a mendoni që është një proces i zgjuar? Procesi, jo që mendojmë ne, po e thënë nga gjitha aktorët relevantë të drejtësisë, është i tej zgjuar. Është proces që tregon që ka padrejtësi dhe që po abuzohet me gatishmërinë e luftëtarëve të Ushtrisë Qendrore të Kosovës për të qenë para drejtësisë, jo vetëm Baci Jakup dhe të tjerët që janë në Hagë, por të gjithë personalitetet dhe komandantët e tjerë të luftës kanë qenë të gatshëm për të dëshmuar drejtësinë para organeve çdo herë që janë thirrur. Natyrisht është i zgjatur dhe për ne kjo është shqetësuese. A duhet reagojnë edhe institucionet e Kosovës lidhje me këtë rast? Për gjatë në procesit? Mendoj që ishtë dashur të reagojnë më zëshëm. Nuk isha pas dëshirë shumë të deklarohen për çështje politike, por zëri për të mbrojtur luftën e Ushtrisë Qendrore të Kosovës nga institucionet tona duhet jetë më i lartë, duhet jetë më i koordinuar dhe i bashkërënduar nga të gjitha mekanizmat të unë shtetëror, dhe për të treguar se padrejtësia nga ne tashmë është bërë një vërtet e hidhur. A pi u lejon vizitat shpesh, a shkoni shpesh që a vizitoni, si është me shëndet? Po, unë kam qenë para 2 jave në vizit, me shëndet janë mirë, kemi qëndruar gjatë tërë ditës si që janë edhe vizitat e para para në Hagë, kemi qëndruar me Baci Jakup, presidentin Thaçi dhe kryetarin e OVL-s, zotin Hysni Kucati, me shëndet janë mirë, moralin e kanë të lartë, disponimi është ai që në fakt është për neve impresionus, dhe më thonë, kanë disponim dhe kanë energji e vullnet për të nxjerrë deri në fund këtë të vërtet që në fakt e dinë gjithë ne. Apo i përcjellin tashmë ndodhi të vendore këto çështjet politike, apo i preokupojnë? Po, ata kanë qasin në televizionin publik, në disa tjera nacionale, i përcjellin. Shqetësime kanë aty ku duhet të kenë dhe mendimi i tyre politik dihet, natyrisht që kanë shqetësime.